Besimtarët e krishterë ortodoks, të mbledhur në kishën Apostull Pavlit Lëshënasit në Durrës, kanë kremtuar të dielën të verbrit. Episodi i ungjillit që tregon rreth takimit Jezu Krishtit në Jeruzalem me njeriu në verbër është domethënës për besimtarët ortodoks. Prandaj dhe kremtohet në të dielën e 6 pas Pashkëve. Ungjilli tregon për Jezu Krishtin dhe dishepujt, të cilët ndaluan dhe pyetën Zotin për të verbrin që sapo takoi. Mësues, kush ka mëkatuar? Ai apo prindrit e tij që ai ka lindur i verbër? E pyetën dishepujt dhe Jezu Krishti u përgjigj. Asaj as prindrit e tij nuk kanë mëkatuar, por kjo ndodhi që tek ai të dëshmohen veprat e Perëndisë. Unë duhet të kryj veprat e atij që më ka dërguar sa është ditë. Derisa jam në botë, unë jam drita e botës. Pasi kishte thënë këto fjalë, Jezu Krishti pështyu për dhe, bëri baltën me pështymin e tij dhe leu sytë të verbrit me të. Pastaj i tha: "Shko, lau në pellgun e Siloamit." Dhe të verbrit i u kthye shikimi. Në këtë rast, për besimtarët sot, i verbri personifikon gjithë njerëzit, të cilët lindin në mëkat, të paafërt para Zotit dhe shtegun e jetës. Njerëzit lindin të gjymtuar, pra kanë mungesa, të gjithë kanë verbrin shpirtërore, prandaj asnjëri nuk mund të thotë se nuk ka nevojë të shikojë, dhe këtu nuk bëhet fjalë për shikim fizik, por për shikuar vizionin për jetën, qëllimin e jetës dhe këtë mundësi të jep vetë ai që është drita e botës, Jezu Krishti, i cili erdhi në botë dhe tha për veten: "Unë jam drita e botës. Kush vjen pas meje nuk do të ecë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës." Edhe këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks janë përulur para Zotit, kanë pranuar se janë të verbër, duke dëshmuar besimin se është vetë hiri i Perëndisë, që dërgohet nëpërmjet Jezu Krishtit, që prek dhe ndriçon për të njohur të vërtetën.